بالمؤمن جنة. Të flasim disa fjalë rreth disa sendeve të cilat duhet t'i kemi na muslimant e kësaj periudhe, që të bëhemi më të zellshëm dhe më administrativ dhe t'i ndjekim pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe në të punët e dunjas. Dijeni vëllezër se i dërguami Allahu sallallahu alaihi wasallam Muhamedi ka qenë prej njerëzve i cilë e ka njoft rendin dhe administratën mënyrë më të mirë. Nuk ka qenë vetëm i dërgumi Allahut, por ka qenë edhe burë shteti i cili ka ditë rend. Në veçantë i vëzër, kur shtohen numri për shembull i antarëve familjarë, kur shtohen nxënësat, kur shtohen muslimant, shtohen edhe problemet, apo? I dërgumi Allahut sallallahu alaihi wasallam ka qenë zgjedh si më i mirë i problemeve. Apo në shumicën e rasteve i shohim musliman të gërat në vazhdimësi çdo herë këshillohen edhe konsultohen për probleme. Nuk dinë me dalë ndonjëherë në autoban dhe me hecë rahat dhe me bë projekte, por vetëm çdo herë me probleme të humor. A e dini pse është kjo, vëllezër? Nga se shumica prej neve në kohën e sotit pak e kemi shëmbulltyr të dërgumin Allahu sallallahu alaihi wasallam në mos krijimin e problemeve. Politika, strategia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka qenë ajo vëzër që sa më pak probleme me pas muslimant. Sa më pak probleme me pas muslimant. Qoftë ajo në luftë, qoftë ajo në thirrje, qoftë ajo në familje kur je, dhe me i ndalë problemet para se me ardhë, se ku të vinë problemet është vështirë me u zgjidhë. Apo nëse zgjidhen ato probleme, zgjidhen parcialisht, pjesërisht, nuk zgjidhen në tërsi. Andaj, mojnë një me në regullën. Regullë ka pas. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, o dhe zër, që edhe ka thonë me gjuhën e vetë, unë i du disa njerëzi më shumë, mi po u japë tjerëve. Donë kjo regullë, natë që na ndoshta e kemi mësuna për shkollat tona dhe prej prindve tonë këtu dhe prej shqiptarijës të pari, është ajo se kur e donë dikan edhe jepë tja ti. Apo e donë shumë edhe jepë ati. Mirë po Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka pas këtë strategji. Monument edhe njerë, vëllazër. Kjo është rregull, kaide nebeuje, pejgamberike për zgjidhjen e problemeve. Sallallahu alaihi wasallam i ka dashur disa njerëz më shumë se tjerë. Nga sa e ka ditë çfarë imani kanë. Mirë po sa i përket tollave. Që shumica e problemeve sot në dunjë ndodhin për shkak tollave. Sa lufta, sa vrasje, sa përçarje, sa mos të folme, sa shkëputje të lidhjeve farafisnore ndodhin, sa shkurorzime ndodhin, sa probleme të mëdha ndodhin njerëzve për shkak të hollave. Ka thonë sallallahu alaihi wasallam, un i du disa njerëz të tjerë më shumë, sikur që i ka dashur Ebu Bekrin, Omerin dhe Uthmanin dhe Aliun dhe Ansart. I ka dashur shumë Ansart, vëllezër. E pamundshme ka qenë ta paramendosh Muhamedit sallallahu alaihi wasallam pa Ansart. Pa njerëz të cilët e kanë përkrah, i ka dashur shumë. Mirë po u ka dhënë tjerëve. Sa që në çlirimin e Mekës, në vitin e 8 të hijrejtit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, në Mekë, vëllezër, kanë thënë disa prej ansarëve të ri, jo të vjetrit, kanë thënë, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u jep disa njerëzve ndaj të cilëve na akoma i kemi shpatat me xhak. Sa i kemi luftuar, ma ato njerëzi, akoma shpatat tona me xhak janë, a ai u jep sallallahu alaihi wasallam atyre. Dhe për neve apo nuk është e panjohur ajo se Allahu xhellahu në surën At-Taube na ka treguar se nëse kategori ndal zeqati, dhe njëra prej kategorive që zeqati në islam u ndahet janë wal mu'allafati kulubuhum, jo besimtarët të cilëve duhet të abrejnë musliman zemrat. Unë parët e zeqatët shkojnë mujnë me shku në erë të shkijet. Kjo si pas logikës tënë në që kena mësue, apo edhe si pas hodallot të pari se kanë dije njerëzit të na, s'ka shansë be shkavi me marat parë, shka u bojë punë. Apo s'ka shansë filan fasiki me marë ta, pa s'ka shansë kun me marë ta. Mi pasar Allahu alaihi wasallam me politikën e vetë, me strategjin e vetë, me regullat e veta, i ka lanë ndërshë fukarati se njerëzit tjerë prej muslimanve, sa që ka thonë në hadithin tjetër,
Unë i bazoj ato musliman të imani vetë. Unë i bazoj ato musliman të imani vetë, nga se ata janë musliman me iman. Janë musliman me iman. Andaj, vëzër, para vdekjes, është mërzit shumë për ensartë, dhe u ka thonë ensarve, o ju ensarë, pas muë, do të ju shkeli njerëzit juve. Pas muë, të gjidu në ethrat e mbedi, do të ju shkeli njerëzit juve. I ka thonë shumë, sallallahu alaihi wasallam, mama, kjo është, vëzër, dunjoja. Andaj, vëzër, Muhammed alaihi sallatu wasallam, e shohim se ka qenë zahidi i zahidave. Nuk ka lakmu në dunja dhe vetëm e vetëm në qëtë mënirë që nuk kanë pas ku mu kapë njerëzit të Muhammed a.s. në dunja, për që të ka pas sukses. Për që të ka pas sukses. A.s. Dijeni dhe zese, nuk ka marant se mi u dhesh njerëzit. Nuk ka marant se mi u dhesh njerëzit. Mirë për ka pas sukses, a.s. Kjo në regull në jetë, në familjit, kini me hasë në kësillë i probleme, në gjemot kini me hasë në probleme, në davet kini me hasë në probleme, edhe në luftë nëse e kime hasë në kësillë probleme, nga se njerës e dojnë dinarin dhe dërhemin, i dojnë sejtë dhe dunjas. Andaj sallallahu alaihi wasallam i ka mësu edhe sahabët edhe muslimant mbrapa, deri sa të forcohet islami. Ma jemen dhe zërë, në momentin kër është forcu islami, Omar ibn al-Khattabi u a ka marrë këtë drejta njerëzve. E ka këthi dhe më thonë në origjin, e përmendem se origjina nuk është ështu. Mi për momentin kër islami i dopt, a është i forcohet islami i dopt dhe zërë. Që ka thë një? Apo ajo? I dopt të islami dhe zërë. Na du të me pranuk me gjuhën tonë, ani pëse na musliman, na, dëshira jonë në konë islami i forcohet shumë. Edhe me lejen Allahu Gjellera dhe të forcohet islami. Mi për duhet besimtari me kuptu se në cilën periudhë je. Musliman të satë, a janë të fort, musliman të fort, a janë musliman të zaiftë. A ndoshtë të duhet dhe bile vetëm përkatsor në islam. Dush me kuptu atë periudhë, në të cilën je, edhe me zbatu regullën e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Kur janë forcu muslimant, edhe me këta përfundan këtë pjesë të ligjeratës, kur janë forcu muslimant në kone Omar ibn al-Khattabit, ka qenë kulmi i fuqisë së muslimanëve. As në kone Ebu Bekrit. Apo në kone Ebu Bekrit ka pas batica dhe zbatica, ka ndalë 100 mutedin, 80% të popullatës islami ka ndalë për fesnje. Mrapa janë thyje. E kur ka ardhë kohë Omar ibn al-Khattabit, apo ka fundi i khilafetit e Ebu Bekrit, ndërsa Bezir, ministri Ebu Bekrit ka qenë Omar ibn al-Khattabi, i ka ndalë njerëzit. I ka ndalë Aqra ibn Abis edhe të tjerë që kanë qenë prej problematikve, që kanë mund me bë probleme, nuk u a ka dhënë tokën e muslimanve. Kanë thonë, neve në ka mësu pejgamberi edhe Ebu Bekri, në ka mësu atë neve kështu. Ka thonë, kjo ka qenë në atë kohën kër e në konë islami i dopt. Kjo ka qenë në atë kohën kër e në konë islami i dopt. Ndë dhe zërë, sallallahu aleyhi ve sellem, nëse është dashtë një amush gushën dikujna, ja ka mush. Nëse është dashtë një amush gushën dikujna, gojën një amshel, ja ka mshel e parë. Mi po, a kanë qenë ato njerëz udhëhecsi? Nuk kanë qenë udhëhecsi. Kjo ka qenë strategjia dhe politika e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kur ka qenë islami i dopt, e lutim Allahun xhelalu që Allahu xhelalu ta forcon islamin.